duam njerëzimi tyje në xhehenem. Ne nuk thajmë inshallah kret në xhehenem, veç na në xhenet. Ka artë një shok të Resulullahi, ka thonë ja Resulallah, inshallah veç une edhe ti him në xhenet, as kush tjetër. Pejgamberi ka thonë, lekat haqër të wasi anja rëgjull, e ke ngushtu e ke bon zemrën guro njeri. Ka thonë xheneti është i madh, Allahi e bëftë kreti metët edhe neve që thëjnë la ilahe illallah, e ta kalojnë urën e siratit, e mëstinën shtrohën zjermit xhehenemit, se Allahi nuk i ka kriju e popujt me i dënue, po i ka kriju e me e adhurue. O vllaznit e mi, edhe ju o motrat e mia, unë ju kërkoj dhe ju apeloj, ju thras, apel ju baj, bahoni krah me neve në predikimin e fjales la ilaha illallah. Më thoni se fen islame e kanë që kjo grupe hoxhallarve. Feja islame nuk është e hoxhallarve, po feja islame është e kretë muslimanve. Ruju në përqarjeve, ruju në coptimeve, ruju një ignorancave dhe ndeshjeve në mezveti. Nuk ka në burim, në islam tjetër burim veç Kur'anit famlart dhe fjales pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam dhe praktikës shokve të pejgamberit ashabu rasulillah sallallahu aleyhi wasallam. Terektu fikum emrejni thnejni ma intame sektum bima falen të dhillu ebeda kitab Allah vë sunneti. Po ju la juve dy burime, librin e Allahut edhe sunetin e pejgamberit pëthët. Terektu kum alel me haqët il bejda, lejlu hake në hariha, la e ziguan ha ila halik. Po ju la juve me një islam të argumentuar, dita dite, natë e natë, kush të vijan prej këti dinit, ka mu bo helaqën dë njo dhe në akiret. Wa man aradhan dhikri fejnë lehu ma ishët ndanka, wa nahshuruhu jo me lë kiamet i ama. Kale Rabbi, lima hasher të një ama, wa katë kun të basira, kale këdhali ke të të gajatë në fënësit e hawa këdhali ke ljo me të nësa. O vlaznit e mi, vdekja për në prit, vdekja për në prit, nuk e di unë a kthehem në Kosova jo. A jenë gjendje nga dishmërije për një punë të marë të mirë. E lusim Allahun Gjelle Gjelalu, Allah i na udhëzoft ja Rabbi, na ju dhëzoft babe nonë, na ju dhëzoft gratë tona, na ju dhëzoft e vlatë tonë,